Kupa e Kosovës të qohet në Mitrovicë. Presim një lojë të fortë dhe fitore Trepçës. Trepça është zemra e Mitrovicës, kështu që Sigurisht që fitore. Projekti nisur para 5 vite, 6 vite nga kryetarët e klubit Vendriti dhe Vullnetit. Na kanë shumë krenar dhe presim edhe këtë vit ta fitojmë titullin dhe të vazhdojmë edhe në arenën ndërkombëtare gjithmonë me fitore. Çka është Trepça për ju? Gjithçka. Për neve basketbolli në Mitrovicë është gjithçka. Edhe presim të fitu edhe sonte. Sonte luan ndeshja e dytë këto në palestrën Minatori, ndërsa në dy ndeshjet e ardhshme kanë më lu në Prizren. Çka pritni prej Trepçës në ato dy ndeshje të ardhshme? Sigurisht që fitore, po me shumë kënaqësi kisha pasur që loja për titullet të vendoset në Mitrovicë. Dhe titulli kupa të Kupa e Kosovës të qohet në Mitrovicë. Po, besoj që presim një lojë të fortë dhe fitore Trepçës. Çka është Trepça për juve? Trepça është një klub për momentin në viteve të fundit më i madh në Kosovë, në basketboll, predominant Dy ndeshjet e ardhshme do të luhen në shtetin e Prizrenit. Çka pritni në ato dy ndeshje prej Trepçës? Unë pres, pavarësisht që edhe bashkimi ka një ekip shumë të fortë, mirë po pres dominim Trepçës, pres që ka me fitu 4-0. unë pres fitore për Trepçën, se edhe nëse fitojna kena më shumë mundësi me fitu finalin atje në Prizren kundër bashkimit dhe presim fitore për Trepçës. Çka simbolizon Trepça për juve? Trepça është zemra e Mitrovicës, kështu që Trepça Trepça është zemra e Mitrovicës edhe simbolizon një case për zemrën tonë. A na e thoni pjesë që sonte keni me këndu palestër për Trepçën? Një këngë të vogël. Trepça, jo, ne. Sa po si gjithë. Faleminderit. Inshallah bon kampion, faleminderit.